Burri martohet me 7 gra përnjëherë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burr nga Uganda ka bërë një gjë jo fort të zakonshme. Ai të dielën është martuar me 7 gra përnjëherë. Bëhet fjalë për Salongon Sikonene Habib Sezigu. Ceremonia e martesës së tij u bë virale edhe në rrjetet sociale. Madje burri tha se planifikon të martohet edhe me gra të tjera. Unë jam ende djalë i ri dhe në një të ardhme të afërt, në dashë zoti, nuk mund të them se do të ndalem me këtë, tha ai. Ai shtoi se mes grave nuk ka gjelozi. Nuk ka gjelozi mes grave të mia vendosa të martohem me të gjitha që të jemi një familje e madhe e lumtur, shtoi burri.